mësoni për historinë. Mësoni fëmijët për historinë, se ashtu di me nderu, me respektu çdo dëshmori, çdo invalidi, çdo veterani. Se për të jetë ushtria me politikë, atëherë e nini farë nënçmimi, po nuk do të jetë kur nënçmim, sepse krejt mu që me nënçmu ajo do të jetë ajo që ka qenë. Sot jemi në sheshin Nën Tereza, ku sot pikërisht në këtë ditë bën 24 vite nga çlirimi i Republikës së Kosovës, ku sot do të pyesim qytetarët se si e përshkruajnë atë ditë kur kanë hyrë forcat e NATO-s në Kosovë. Shi, mot nuk unë alem, bom një tërë parakalim për bashket me fesekem, ushtrinë e Kosovës, ushtria shlimtarë e Kosovës bashkë me aliatet anë në apunë sot këtë ditë, dhe në asë bashkë me fëmit, e gëzum, edhe dje, edhe sot. Pësoj kjo është e ardhme, a jonë që të ju thomë, gjdo thmije, gjdo prindi, pësoni për historinë, pësoni thmijit për historinë, që ashtu di me nderu, me respektu, gjdo dëshmori, gjdo invalidi, gjdo veterani, edhe aliat tonë si në kanë bështetë sot, ta gëzojmë këtë liri, ne tash duhet vetëm me forcu shtetin, ashtu që nga ka hije, me forcu institucionet, jo vetëm sigurisht, për gjitha institucionet të shtetit, e besoj kështu edhe amanetet i qojnë a vend, ashtu që nga ka hije neve dhe juve, urime juve. Urime dhe juve, falim dhe jetë shumë, ditën e mirë. Qëfar ndjesie ka qenë atë ditë kur ka hynë natën Kosovë për gjithë shqiptarë? Ka qenë, që me thove pa përshkohë, knasije ju një poplit shqiptarë. Fëvëri rosë, që me thove nuk ka pos vena i këtu, s'ka pos për shka me orë të tunaj. Si e kujtoni hyrën e natës në Kosovë? Hyrën e natës në Kosovë e kujtoni se në që në hanë se në gëzim shumë të malë për shamëm për vendin tonë për Kosovë. Qëfar ndjesi e ka qenë atë moment e kërë i keni pa vetëm se kanë hyrë? Po, ka qenë ndjesi shumë e mirë, duke me ndu që në ka ndimu dhe neve si popull, si ushtri që kina qenë, në kanë ndimua, kanë dhonat pjesën e vetë, ndimën e vetë, por sëtë përshemë për ditën e qërimit që e festojnë, isha shumë dorë në që shkrujnë për Facebook, e këse dhëtë zotë i një Amerika 2, nuk mund të qesim Amerikën në rejnë e porë, pëse arsu janë se kina dhonë shumë dëshmorë, ashtu që këja, edhe duke falin ndërru Amerikën, se nëse thojnë se Amerika këti ka krypumët, në Kosovë, atëherë ku do t'jesim na? Ku do t'jesim gjoku i dëshmore? Nëna që kanë dhonë djemë, vojza, këtu përshë pak një nguti, sepse është ndime e sojnë, pa ndime e sojnë, është anë edhe s'kishë mujtë, po sakriticin e këna bërna. Po me ndoni që paka shumë është duke unë e mbërësu ushtria qëlimtare Kosovës? Po, jo një aspekt që shpëmorëm na që është se institucionit e nënçmojnë, se nënçmojnë ushtrinë qëlimtore. Është një pjesë e militantë dhe cilë të shkojnë asaj partije, kësaj partije, se ushtrinë qëlimtore nuk do të tani nënçmojnë kërkosh asë një partij. Edhe ma mërmenë që asë një partij se nënçmojnë asë sëtë, po është pakë...